pas daljes nga shtëpia Big Brother VIP Kosova, prajmi kaluar më nxori prej vetes. Shota ka qenë banore e 4 që kalon shtëpinë më të madhe në vend të Big Brother VIP Kosova. Ajo në spektaklin e dieshëm tha se prajmi i shkuar e ka nxjerrë atë nga vetja e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai tha se ka marrë mësim dhe s'duhet të dal asnjëherë nga vetja.